Në 26 nëntor, një nga shkollat e dëmtuara nga tërmeti vitit të kaluar, do të hapë dyert për të pritur 535 nxënësit e saj. Në vazhdim e inspektimeve në kantieret e ndërtimit, kryeministri Edi Rama ishte në Lezhë, nga ku siguroi se shkolla do të jenë gati me ambientet krejtësisht të reja. Në 26 nëntor, tu do futen kalamajt. Në 26 nëntor, do hapë dherën, ka fundjetorit. Punoni me 4 tur në pëndoni, po kjo pun do të marojnë. Ndërsa ministri për ndërtimin Arben Ahmetaj tha se puna po vijon me ritme të larta në këtë projekt. Kodër gati 2.8 milion dolar, ministri. Vit 3.900 metra katror në ndërtim. Vendëm në gati 30 dit kemi kaluar në 42 në objekte arsimore. Nxënësit e shkollave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit u transferua në shkollat të tjera në po të njëjtat zona, ndërsa 146 kantier ndërtimi pritet të mbyllin punën këtë fillim vit shkollor. Pas shkollës, Rama vizitoi edhe një thertore në Lezhë, ku duke ju referuar infektimit të kryebashkiakut Veliaj, bëri apel për ruajtjen e distancës. Maska të mbrenda, distanca të jashtë edhe kapu. Pra një mësit. Edhe lalijerin në distancë nga majtë, inshallah. Aje e kalon mirë dhe s'në kalon mua stafetët.